Një karrierë premtuese me të rinjtë e Milanit, shok dhome me portierin që pritet të mbrojë portën e Italisë në europianin që po troket, Gianluigi Donnarumma. Por fati një personi mund të ndryshojë në çdo moment dhe ai i 20 vjeçarit Said Visin e çoi drejt aktit tragjik të vetvrasjes, arsyet për të cilën ai i shpjegon në një letër që po trondit opinionin publik italian. I lindur në Etiopi, por i adoptuar nga një familje italiane në afërsi të Salernos, Said nuk e shfrytëzoi dot të gjithë talentin e tij, ose ky talent ishte i pamjaftueshëm për nivelin e Milanit. I ri u rikthye në jugun e Italisë duke u bashkuar fillimisht ekipit të Beneventos, por më pas vendosi të ndryshoi jetë. Futbolli për të tashmë ishte vetëm një hobi që ai e ushtronte në ekipin e tij të Calcetos. Ndërkohë zbritja nga parajsa e iluzionit të futbollit profesionist dhe rikthimi në përditshmërinë e çdo personi normal e përballi të riun me diçka që ai nuk ishte përjetuar kurrë më parë, kur ishte disi i njohur. Pikërisht racizmi që fshihet kur fama dhe parat janë të shumta dhe rishfaqet aty ku personat janë më në vështirësi. Nuk jam një emigrant, jam i adoptuar dhe më kujtohet se dikur më donin të gjithë, por tani gjithçka duket e përmbysur. Kisha gjetur një punë që u detyrova ta lej sepse shumë njerëz, veçanërisht më të moshuarit, nuk pranonin të shërbeshin nga unë dhe më akuzonin se u hiqa punën të rinjve italian. Tani kudo që shkoj, ndjej pas shpine vetëm shikime plot urrejtje dhe të trembura. Shkruan Said në letrën e tij të lamtumirës.